Cikli Carnot është një veprim mekanik ideal nga e cili ne mund të përfitojmë një sasi nxehtësie maksimale nga një punë e kryer, ose e kundërta, nga një sasi nxehtësie e zhvilluar ne mund të përfitojmë punë maksimale. Ky cikël flet për lëvizje mekanike ideale, do të thonë pa humbje energjie. Me këtë cikël ne mund të kuptojmë ligjin e dytë të termodinamikës. Grafikisht ne mund ta shprehim këtë ligj në katër faza, dy faza izotermike dhe dy faza adiabatike, që alternohen me njëra tjetrën. Këto janë katër faza, 2, 3 dhe 4, nga 1 shikë 2 është faza parë, 2 është faza dytë, 3, 4 është faza 3 dhe 4 e 1 është faza e 4. Në këtë proces, nga 1 shikë 2 ne shohim që i grafiku kemi vëllimin dhe presionin, vëllimin rritet dhe presionin bie, nga 1 shikë 2 Do më thamë, kemi një piston, rasti klasik i këtij cikli, kemi një piston, pistonin e kemi në këtë pozicion këtu dhe gazi ka një farë presioni caktuar dhe një vëllim të caktuar. Kur ky piston ulet poshtë, do të thonë nga pozicioni 1 në pozicionin 2, pistoni shkon në këtë pikën këtu, vëllimi rritet dhe presioni bie. Dhe këtu kemi një lëvizje e cila ndodh ngadalë në kohë, aq ngadalë sa shkëmbimi i nxehtësisë së vëmës brendshme me mjedisin e jashtëm bëhet i plotë dhe temperatura qëndron konstante. Do të thonë, nxehtësia ka kohë të lëvizi nga jashtë të shkojë brenda. Se kur kemi zgjerim, temperatura bie. Por, nga që ky proces ndodh shumë ngadalë, nxehtësia e jashtme ka kohë të ngrohë vendin brenda gazit. Dhe temperatura qëndron konstante, quhet izotermike. Izotermike. Kjo pjesa këtu. Dhe kur pistoni shkon poshtë, normalisht nga kjo pika 2 tek treshi, një pjesë vogël e lëvizjes, normalisht në këtë rast neve kemi zvoglimin e madh të presionit dhe vëllimi normalisht praktikisht është i njëjtë. Domethënë nuk zgjerohet shumë. Domethënë vëllimi rritet shumë pak dhe presioni bie shumë. Në këtë rastin e parë kishim një zgjerim të vëllimit shumë të madh. Tu kemi zgjerim të vogël të vëllimit. Do të thotë vëllimi është zgjerohet shumë pak. Dhe për një lëviz zgjerim shumë të vogël, koha është shumë e shkurtër. Dhe kur kemi kohë shumë të shkurtër, nxehtësia nuk ka kohë të shkëmbehet as nga jashtë as nga brenda. Normalisht jashtë më ngrohtë, do vi nxehtësia brenda, por nëse kjo ndodh për një kohë shumë të shkurtër, nxehtësia jashtë nuk ka kohë të vijë brenda. Pastaj në rastin ideal. Dhe derisa nxehtësia jashtë nuk ka kohë të vijë brenda, ky proces këtu quhet pa shkëmbim nxehtësie e quhet adiabatik. Ky proces i vogël që ndodh në një kohë të shkurtër. Dhe pastaj masi i pistonit shkoi në fund fare, do të kthehet mbrapsht. Dhe kemi të kundërtën e zgjerimit, kemi një ngjeshje. Ndodh ngadalë dhe presioni rritet, nga këtu shkon këtu, do të thonë presioni rritet, vëllimi zvoglohet shumë. Dhe zvoglimi i madh i vëllimit tregon për kohë të gjata. Në teori, se ky është proces ideal, në teori nxehtësia që rritet brenda nga ngjeshja ka kohë të dalë jashtë në mjedisin jashtë. Thuhet që këtu temperatura qëndron e njëjtë. Dhe gjatë gjithë kësaj kohe, temperatura brenda në cilindër ka kohë të mesatarizohet me temperaturën e jashtme. Dhe ky proces është njësoj izotermik. Këtu dhe këtu. Të dyja janë izotermike. Më vonë, pas këtij procesi, kemi ngjeshjen e vogël, normalisht. Tu kemi nga 4 ke ishi, ku pistoni afrohet shumë shpejt, e bën shumë shpejt këtë lëvizje, se bëhet fjalë për një spostim shumë të vogël në fund pistonit. Dhe në këtë rast vëllimi ngushtohet shumë pak, domethënë është një lëvizje njësoj si kjo, po e kundërta, zvoglohet shumë pak, domethënë ne kemi një zvoglim shumë të vogël të vëllimit dhe ky vëllim normalisht ndodh për kohë shumë shpejt. Aq shpejt, teorikisht, mund të themi praktikisht infinit, domethënë shumë e shpejt, aq sa nxehtësia nuk ka kohë të dalë jashtë. Dhe në këtë rast temperatura e brendshme në teori gjithmonë rritet shumë. Ky proces pa shkëmbim nxehtësie quhet adiabatik. Normalisht edhe kjo është proces adiabatik. Ky është cikli Carnot. Të regon dhe më thonë lëvizjen mekanike të trupave, të objekteve, të gazit, i cili ngjeshet dhe zirohet
me anën e tyre 4 proceseve, 2 procese që ka shkëmbim ndësie dhe 2 procese tjera që nuk ka shkëmbim ndësie. Në rastin kur pistoni lëviz shumë ka shkëmbim ndësie, është izotermi, temperatura e gazit brenda qëndron njësoj, e pandryshuar, sepse ndësia vjen brenda dhe del jashtë, ka kohë të dalë, kurse ka adiabatiku, ndësia nuk ka kohë as të dalë as të futet. Në rastin kur zjerohet, në këtë rast tu, ndësia nuk thithet dot, ndodh shumë shpejt, temperatura ulet, kurse në rastin 4-1, tu temperatura rritet shumë, se nuk ka kohë të shkëmbejë ndësinë me mjedisin jashtë. Realisht, në praktik, ky proces nuk mund të ndodhë, sepse gjithë mund të kemi humje energjie ndësie. Nga që kemi forca fërkimi, nga që kohë nuk janë kaq perfekte, dhe gjithmonë, në gjithë se kemi lëvizet vogla, prapë një farë ndësie delja, forca fërkimi për në vetën, deformim elastike, etj. Dhe normalisht kemi humje nga më të ndryshme në motor. Ky është një shpjegim ideal, e i cili nuk kemi fare humje. Dhe normalisht pistoni e mban energjinë të pa konsumuar. Dhe kemi rendiment 1 në këtë rast. Por realisht, rendimenti nuk është asnjëherë 1, gjithmonë kemi humje. Humja normalisht është gjithmonë në raport me rendimentin, që barabar me 1 minus raporti midis temperaturës ullët me temperaturën e lartë. Se gjithmonë, kur kemi punë, kemi temperaturë në lidhje me mjedisin jashtë. Tu shihet që sa më i madh ky raport, aq më shumë rendiment kemi.